Në morinë e personazheve që ka Portokallia në mënyrë të veçantë ka spikatur edhe një çift simpatik, i dashuruar dhe që dallohet në mënyrë të veçantë për llojin e dialogut që kanë ata me njëri tjetrin. Për gjithë ata që na kanë ndjekur, natyrshëm lind pyetja, mos janë gjë Ferdi me Elsën? Historia e tyre jo vetëm që vazhdon, por tashmë ka edhe një fillim të ri, të cilin ne e zbulojmë tani me Ferdi Elsa! Ej, zemër deri dje, flisje për ne, në çdo artikull fjalë të mira sikurse. E ke ti një talent, dhe pse unë nuk po ta them, mos bëj si e vështirë se më kupton ti shumë mirë. Aman mor çuna, se vetëm kur martohesh e vë re se çfarë burri i vërtetë që je. Ja më shikoni mua ju, Po të më shikosh mua, more, s'ke, s'ke dëshirë të shohësh më as Richard Girin, as Barack Obamën, as Bjordin. Elsa, o Elsa, hajde me! O Fredi, o Fredi, o Fredi, o Fredi, o zot sa e gëzuar që jam. O Fredi, me! O Fredi, më shiko pak në sy. Ha, si të duken sytë e mi? Jeshile. Çfarë shikon në sytë e mi? Dy sy. O zot i madh, sa i trashë që është. O Fredi, po nuk i shikon që janë si të nxirë, si të mavijosur, si të prerë. Të kanë prerë sytë? Kush të pret sytë ty, se Ferdi t'i pret lule t'i pret. O Fredi. Edhe e jep në dorë ja jep. Po jo, o Fredi, jo. O Fredi, shiko çfarë kam këtu. Ka ardhë letra për ushtar? Po jo, more gomar, jo! Çfarë me? Burrë koti! Burrë koti je vetmi, edhe më kupto mi njëherë se je femër vetë, më kupto. Po Fredi! Kome! Sa i mirë që je dreq. O Fredi, shikoje, këtu thotë, testi i Ore gomar, testi i sh. Po them Po jo sh, mo jo. Po çfarë mi? Po testi i shtatzanisë o Fredi. Shiko si thotë. Oh. Shtatzania sapo ka filluar. Ua! E vura re unë se kisha kështu si marrje mend sot si. Kisha kështu si përzierje. Po thashë se dro më zuri autobusi, po paska qenë shtatzania. Oh, mi. Ore, Ore! i çmendur! Po, me. Shtatzania më ka zënë mua, jo ty. Ty? Po pra. Do bëhem me vlla? Po zot sa i trashë që është. Po mirë vllai është më i madh apo më i vogël se mua mi? O Fredi! Po Ferdi mi Ferdi, ha? O Fredi, po unë jam gruaja jote. Edhe unë jam shtatzan, ti mua më ke lënë shtatzan. Kështu që ne Jo, do po, ke... Thoni për lepra. E ja burrë këtu. Aman, o zot, shyqyr, ha. More, mos të vi aty se. Ha, shu. Ah, shyqyr që bëre një burrë, o E shikon, zot. ja. E shikoj, e shikoj. O, Fredi. Do kemi ngelur shtatzan, shumë bukur. Po jo ti, jo. Po do kem ngelur unë, se unë e mbaj barrën. Thua mi, po ka burra këtu me, dhe barrë në shtëpi s'e mban burri me. Nuk të lë ty ta mbash barrën vetëm, do ta ndajmë bashkë. O, zot! Aha, se kemi ngelur të dy të jetë për atë punë. O burrë koti! Ha, me. Barrën do e mbaj unë, se unë jam femra, barrën barrë, kurse ti do mbash ato barrërat e tjera të familjes. Kush të bën Po. shkenca sot mi? Ta lë barrën barkë dhe mbaje me shëndet sot tani. O Po Fred, si ndodhi mi, si ndodhi? Ë? nga ajo gjëja që më bëre ti mua. E mban mend ça më Po ka bëre. tigra këtu mi. Miau! Ashtu. E mban mend ça më bëre. Po lëre tani se... Pri, ua! Vetëm për kaq ke ngelur shtatzan ti mi? Po vetëm për kaq se çfarë. O, sa kollaj që e kam e. E shikon pra? Ha. E çfarë të bëra unë ty? Çfarë Edhe më ngele bërë? shtatzan ti. Ha. Le, mos ta them këtu. Ama thuje tash. Ama, ta them se, se çfarë i kam bërë me. Po thuaja të tregoj. A ta them me. Jo, po se ka burra këtu. Ja, i bëra një byrek me gjizë, hëngri byrekun, lëpiu gishtat, ngeli shtatzan. Ja? Sa gomar që je. Po, me. Edhe yt tate edhe jot tëm kanë ngrënë byrek me gjizë. Ua, dhe mami dhe babi shtatzan? Ç'bëhet kështu me? Fredi, Tomi! unë do unë kam ngelur shtatzan dhe unë fëmin do ta mbaj në bark. Ashtu? Gjithë ato Të dy? muaj, gjithë Sa ato do e mbash, mi sa do e mbash? 9 muaj do ta mbaj. Deri sezonin tjetër portokallis, ti qofsh. Pu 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 pu. E, po kemi ngelur të dy, a? Do bëhemi prindër? Prindër. Do më thënë ti pret një fëmijë nga mua. O zot, sa qef, o zot, sa qef, o zot. U, aman mi se mos dështojmë, aman. Pu, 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 pu. Ore gomar, Omi! sa budalla që është. Po, unë dështova, po dështove, jo ti. Ashtu? Se mua do më rritet barku. Ashtu? Jo po, thonë lart e poshtë që Ferdi, jo kështu, jo ashtu. Të vjen një natë Ferdi te shtëpia, Edhe? të fik dritën, Edhe? fik lampën. Ashtu? Edhe? Vetëm një natë të vetme, edhe ho! Jo, ti më gomar. Ah, një natë të vetme edhe ho! Po jo, më jo, ç'do ti? Një natë të vetme edhe ho! Pra! Ashtu pra! O sa qef! U, Elsa, ka ke, marrë mo? një mësh legenin. Qa legenin, mo? Ik legenin. Po, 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 më mërë. Hajde më gomar, hajde. Po, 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 po.